Edhe kjo të regojnë, ishtë në para 3-4 ditë, për 5 ditëve, ishtë në studeni qanë, niftarë. Shokë në studeni qanë. Edhe të kam nga përsipi atë, kur dollëm të rabi, para se me thire zani, dollëm me një kafe, me pika një kafe, espresso, të vetash. Me do tri, edhe, ta në ozë, në studeni qanë, si thire zani, kitë kafe të në qejle. Këtë kafët, asë një kafë, i qëtë, këtë, i qëtë. Valla më të zohë. Dhe bile e këmë vanonë që 6 ditë për e për mejnë, që në kamera së të për. 6 ditë e këmë vanonë, o do shme për mejnë ma herë. A dy, valla më për qëtë i shumë. Pse, po pse me ti edhe më të bina se vebe që të kafët të ona më ishi një zinë dyna. I po, mas iftarit, me bo, me dënë kafë, fëllë. E zani Allah, o e këbër në jacin të ravi, kafët fëllë. Pastaj, Allah, o dhe ku jemi qevë, Allah, dhe. E, si janë për të kanë të rezi, po ku kime kanë të rezi, Allah? Non-stop kafe, non-stop kafe, dhe të zemë vëtë për ti kafja. Po ka dhe mëse ka kjo jetë, ka gajle, ka të tira, ka obligive, ka knatësi, ka mërzia, ka namasë. Ka frikë dhe Zotit, ka respekt dhe prinderve, ka mërdhënjët mira me bashkërtore, ka regula. Valdoj, për asë kërë kërë përmendit, që ju këni do, me sigurit e gjithë, a ka vend, ka vend. Mosë të lavi, a la ma furë, se në këtës janë falë, dalë më sa nejë. Se njëherë ato vëtë që janë falë, furë, që se falë i në mazën, kur dalë në këtës janë falë, furë, a la ma shumë. Unë e sëmë të thonë që janë haram, sëmë të thonë fetëfonë këtë aspekt. Jam të të regohë që me qenë që i krigohë me Allah si duhet, a ndodhin së të probleme? Vëllaj. E halal e koftë, hoxalarve, hoxilerve dhe të gjithë muslimanve në shtatën së në qatë që e kanë nëndosë. Kjo anë për me marë pësi. Edhe alim bëjë me, qëta e shkutonë dhe nëzirë vetëm si shkutesë. Vëllaj, Allah ishtë të blekhtë, se se dhja ka të këmë tjetër, që ju për vejtër, në ndërgju të këmë tjetër, të është këtë këtë. Ama këtë të keni parasishtë, në këtë fshatë, bastore, kazinës në qenë, në këtë fshatë, kafe me muzikë, gjallës në qenë, në mundë me më folë, vëllaj, me së të delicjane, po, që që lejtë atë mirë të një këtë, së në qenë. Të nëse së s'ki ku ikë i pastore për kazino, që në divisë, onë t'jatë, 100 denar, onë t'majtë 200, dhe të shku të shpia, bukën me veresikës, me marë në borë, se shku bërë, ti nga lëmi. Ora, s'ka këtë në herë, do punë që ndodhin, du t'mi lafdu njëzit, du t'mi me i përmenjë, që me marë pësime dhe, edhe qitetit të fshatët të shratë.